Lavdi qoftë vetëm Allahut Gjelle Gjelaluhu, të cilin me merit po e lavdrojmë dhe me merit po e adhurojmë. Salavatët ja qojmë selam, krijesës më të mirë që ka krijuar Allahu Gjelle Gjelaluhu, Muhammed Mustafa Salehi Salatu Was Salam. Armiqësi dhe dushmon lëks kemi ndaj askujt, absolutisht, vetëm ndaj zullumqarve të cilët bëjnë shkatrim e fesat në ftyrë tokës. Allahu Gjelle Gjelaluhu aty në ju thët, wala tufsidu fil ardi ba'de islahiha, më zbani fesat e shkatrim në tokë. I nderuari ummeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, o ju të cilët keni pranue këtë thirrje të madhe dhe ju keni përgjigjur kësaj thirrje apo kësaj ftese, fjalës e Allahut xhalla xhelaluhu, ja ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi walir rasuli idha da'akum lima yuhyikum. Allahu Gjelle Gjelaluhu e ka zgjedh këtë ummet me qenë bartës i letrës qjellore, i mesajit qjellor, i librës se Allahut Kur'anit famlart deri ditën e kiametit. Të ndëruar besimtar, si çdo herë që po ju tham edhe sot po ju tham, po kalon një javë, çka do të themi para jush? Çka do të folim, që na duhet vetin me bën tërbije familjen dhe rrethin ton, me edukue me edukatën e Kur'anit dhe me fjalën e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj për këtë javë zgjodhëm gjërat e cilat ju përkasin juve moshës së re. Po e lexoj me një tregim në një periudhë islame të halifës së njohur Abdul Malik ibn Marwanit. I kishte ardhur një ditë këtij halife, këtij kryetari, një prej djemve të ri musliman, i zverdhur në fytyrë, i frikshëm në shpirt, duke vrapuar: Zotri e mirul mu'minin, u theqë si besimtarve, tha urnot që ka ke djalosh, tha kam bo një gjunat madh, a ma falë Allahu Gjelle Gjelaluhu këtë gjuna, po që ka ke bërë, tha djalosh, tha kam bo shumë pun të keqe, qëfar të rego, ullu dhe që të soju e të rego, tha une e kom pas një zanat shumë të keqë, qëfar zanat i ke pas? Tha jem konë hajn, vjedhës, apo hajdut. Po qka ke bo me këtë zanat ka që të keq? Tha kur i mshelshin poplit dhe kurit në vorë, unë shkojsha me qelë me marë diqka prej vorit. Tani qka bo, qka u bo? Tha kam par qudira në vorra, kam par qudira. Urno të regotha, tha o emirul mu'minin, o u dheqë si besimtarve, kur kam hitha të vorri i parë që e kom qelë, tha masi që e kanë bulu e kanë shku, kam hi me vjedhë, të ajë që ka me vjedhë, e në vorë s'ka që ka vidhët përveç se më janë zjerë që finin të vdekurit, e tjetër se në shka kam i marë, po hajni nuk e zgjedh vendin, hajni nuk e zgjedh vendin. Tha kur hyna në vor, kur e pashat vdekmin, që kanë shti prej kible, kryt ju ki shku të koma. Kur e këm pa kryt të koma që i ka shku edhe i shkëthuje prej onës kibles, u trishtova dësha me dalë prej vorit. Po më tha nalu, nalu, një za e merë, tha nalu këtë në vor, s'ka me dalë. As po pytisht të qka i ka ndodhë këti që i ka shku e kryt, prej vendit ku e ka të komët, tha po qëfar të keqen ka ba, tha më treguan se kënjeri kështu që i ka ndodhë në vorë,
Nuk e ka fal namazin si ka hije, po e ka fal namazin shkile shko. Palivali. Jo me kujdes ruqun, jo me kujdes sejdën, jo kujdes leximin e Kur'anit, jo lutjet si duhet, kjo dënim për ta. Tha trishtimi mori edhe dola dyqysh. Shkova tjetrin vor me qelë. Kure kam qelë atë vorin e dytë, hyna me e vjedhë. E pashat person që e këshin vorosur, e kishë shëndru Allahu Gjelle Gjelalu hu në thi, apo derë, edhe e këshin lidhë për toke. Mori trishtimi i madhë, dashta me ikë me njëherë me dalë prej vorit. Jo, tha Nalu, ku përshkojsh, as po pyt, qka o bo me këto? Tha, po qka ndodhi me këto, qka o bo? Tha, ky njeri, ka pi alkohol, raki, edhe nuk ka bo të ube istikfar. Nuk o pendue, ka vdek ma alkohol. Subhanallah, sot në programin e këtë vës, ndëgjova një neuropsiatër, një doktor vërtet po flet kundër alkoholit, e një prej telefonatës, u munova shumë me marë, pësë unë e mora unë në telefonat, doktor, televizori smudha, smuqel, lidhja, tha unë doktor e pi, edhe me emën ish musliman, e këto tha se pi, në veç atje në Arabije, në Irane, në Pakistan, e atje se pi, sa shë subhanallah, doktori po i thotë që është i dëmshëm, me gjithë se doktorat tonë nuk po thojnë, veç i dëmshëm, mas i thoi popullit tonë i dëmshëm, thoi është haram, haram, pejgamberi, alehi salatu e salam, për alkoholin ka thonë, umul khabaif, nëna e gjithë fliçtirave, nëna e gjithë pisleqeve është alkoholi. E kishë shëndru Allahu në derë, dola që shdola. Tha shkova të vorri i tret me qelë, së në po vjedhi kur gjo, së në po nëzirë kur gjo. Shkova taj, e këshin lidh njeri unë në kuja të flakt, të zjartë në vorë, insanin. E ja këshin zjerë guhën jashtë, shumë jashtë ja këshin zjerë, edhe për jashtë dukshin gjuhën e ti, për guhën për e bënshin azabë. Mori gërdia, mori trishtimi, gjuha njeri ta që gjata. Allahi po e bon azab në vorë, dështa me dalë, tha më tha Nalu pyt njëherë kushan shtku, kyre pyta qka më halli këti, tha ky nuk është rujtur prej urinës, kur ka kry nevoj, në kom është kry nevoja, është stërpik, nuk është rujt një, edhe e dyta ka bartë fjalë, ka bartë fjalë me i prish muslimant në mezveti, Allahi po e bon azab në vorë. Shkova te i katërti, me nxjerrt katërtin, me nxjerrt diçka, e pash kretën flak. Edhe aty tha mori gërdia se njeri u që kallët i gjallë, kallët. Edhe aty dosha me dalë, më thanë, tha, as po pytish për çka? Tha, po pyti, tha, çka o halë, kjo kish zorin i shkreti me dalë, s'po donë me hime po, kjo halën e vetë katësh. Tha, o emirul mu'minin, thanë, ky që kështu po digjet flak, nuk e ka falë namazin. Katër u banë. Kur hinat e i pesti dhe i fundit, qka me pa, tha, o emirul mu'minin, e pa është ta një djalë tri, kishte vdekur, e këshin shtri me një vend si kopsht, bafqe, po flinke për marak, parfumeri, knaqësi, mu knaqëta, qëfar vorri, qëfar kopshti, dështë ta me dalë, sa ton su në zgjatë shadorën me vjedhat njeri, me qitë prej ati gjumit ku ishte. Më thanë asë po pytish tash për këtoa, po tha qka o halli kënë këtë knaqësi që ka, sa më thanë, këtë djaliri është rritë dhe zhvillua në rrugë të Allahut Gjelle Gjelalu. Allahu na mundsoft më u zhvillua deri në vdekje më rrit të rinia jonë në rrugë të Allahut Gjelle Gjelalu. Prandej, nga ky tregim që e lexova para pak diteve, po e filloj fjalën me juve, para juve, që t'i tham thanjet që kam pregatit për sot.
O të ndëruar musliman, një dit vdekja ka më nga godit. Ka më ardha jo, askush më sot e jo. Ko me dit a iria, ma plaka, ma heret, ma vona. Kush mundet me keni siguruar prej caktimit Allahut Gjelle Gjelalu? Vet po e shihni që tash sa dit në Shqipri uji qka po ban. Ja Rabbi, Allah i mbroft prej matkeqes që kanë. Thoni amin. Allah i shpëtoft prej matkeqes që kanë dhe prej fukarallëkit që kanë. Mirë po, e pat për dje që ka ndodhi në Haiti, u bo tërmet zelzele, zilzal i shkallës që insan të kanë vuat shkallë. Shtatë. Thuj një, nështu i dzerë, që shduesh, e shkundi. Haiti është një shtetë me 8 milion banor. E di ku afër 80.000 km katror. E shkund Allahu kurdon. Edhe zelzelja tërmeti është ushtri e Allahut Gjelle Gjelalu. Edhe uji është ushtri e Allahut Gjelle Gjelalu. Edhe ajri, edhe zjarri është ushtri e Allahut Gjelle Gjelalu. Edhe zëngjinlëki, edhe fukaralëku. Walillahi gjunudu semawati wal ard. Të Allahut janë gjitha krijesat ushtritë e tia. Ai kudo intervenon, Allah i bën rahmet për neve dhe për imetin ton, imetin Muhammed sallallahu aleyhi wasallam. Si pas dhënave e të para fundit, ka mundësime që numri të vdekurve se nuk dihet mbi 500.000. Mrenda sa sekondave? Allahu akbar walillahi alhamd. Allah i na pështoft. E duhet thëm nga ky kënd që unisa bashkë me juve në këtë foltore. Në hadithin e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam që e përcjell Ebu Musa el Eshariu, radiallahu anhu, ka thonë, thot pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, ummeti hadhihi ummetun marhuma, ummeti jam, kë ummet është i bom rahmet, i mshiruar. Lejse leha adhabun fil akhira, s'ka azab në akhiret, azabi ki ummetit është në dynja, el fiten, përqarjet dhe shkatrimet në dynja. Allah i në largovë prej përqarjeve. Përqarjet prishen me babë e me nonë, me grua e me evlatë, me vla e me motër, e përqarja bën tanë në të zezat. Allah i në largovë përqarjet dhe përqarësit e këti ymetit. E dyta, zelzelet shkatrojnë fitnet përqarjet, pastaj tërmetet, zelzelet, e pastaj edhe vrasja dhe vla vrasja. Vrasja dhe vla vrasja. Për të cilat po ndëgjoni çdo ditë, uvran që atje, uvran atje, uvran atje, uvran atje, uvran atje, uvran atje. Ja Rabbi, po më duket se në këtë fund shekullit 20 dhe në fillim këti shekullit 21, nuk kemi ndëgjua ma shumë vrasje, apo shkatrime e masakrime, si kur që po dëgjojmë tash, edhe me qenë se mediat nuk i kemi pas para 4-50 viteve, mirë po tash, edhe toka diqysh është zvoglu e globi, po i dëgjojmë kretë që ka pëndodhë në atë qosh edhe në këtë qosh, Allah i bon ftrahmet, ja Rabbel Alemin. Dhe në hadithin e dytë, Aishja radiallahu anha, Aishja, gruja Resulullahit sallallahu aleyhi sallam, i thët, ja Resul Allah, burrit për i thët, ma bën një dua, një lutje, pejgamberi me bën lutje për neve, pejgamberi ka bën dua lutje Aishës, ka thonë, ja Allah, falja gabimet Aishës, kretë që ka bën, që ka me bën, kretë falja gabimet, më sheftas dhe qeltas shka ka bon. Ja boni që dua, gruaz vet. Aishja i pëlqej kjo duaja edhe u kesh, ha ha ha, u kesh shumë, qatë shumë u kesh, i ra,
kohë ka kështu të kesh në prehnin e burrit vet, në dhomën e vet, në prehnin e burrit, i ra kohë ka poshtë. Pejgamberi u kesh, tha oj Aisha, a të pëlqej kjo duaja? Tha po si nuk më pëlqej duaja jote, ja Resul Allah. Tha oj Aisha, unë e këm bo dua dhe bëj dua për çdo mas namazit, o Allah, falja gabimet e imetit të deri ditën e kiametit. Allah i na i falë gabimet, ja Rabbi. Allah i a falë gabimet e prindve tonë. Allah i a falë gabimet e grave dhe motrave tona. Allah i na i falë gabimet neve. Allah i a falë gabimet e vladve tonë. Allah i a falë gabimet e ulemave. Me qëllim dhe pa qëllim, hapta dhe mshefta, shka kina bon, shka kanë bon, shka kanë me bon. Allah i afal gabimet gjithimetit Muhammed sallallahu aleyhi sallam. Tha Aisha, të pëlqej kje dua, ajo kesh i ra kokën prehnin e Resulullahit poshtë ull. Oj Aisha, tha unë e bëj dua pas do namazit, Allah i afal të imetit tem gabimet deri ditën e kiametit. Kemi vlazen prej juve, që baba nuk pëj falët, nona nuk pëj falët, gruja nuk pëj falët, gruja nuk pëj mbulohët, nona nuk pëj mbulohët, vajza nuk pëj mbulohët, reja nuk pëj mbulohët, bëni dua. Lut një Allahot, ja Allah, mushja u menden me iman, mushja u shpirtin me iman, udhëzojnë rrugën tonë dhe ja Rabbi, se një ditë kemi më takua e zdim që ka me thonë para madhnis Allahot, gjellë gjellalë. O vlazen, nuk ka nën çmim me ju nën shtrua Allahut. Nuk ka poshtërsi, nuk ka cenim i personalitetit tënd. Ti njeri i ngritur, me punë të madhe, me lek, me para plot, njeri pedant, me makinë të shtrejt, me kravat, me shtëpinë zemje qëndrore, qysh me i rasesh dhe Allahut Gjelle Gjelalu, ki i robnim, a i bëhet diku i tjetër, vallahi nuk i bëhet robnim njeri njeriut, se krenaria ma e madhe është me ju robnua kryusit gjithësis, sepse a i na ka kryu e na janë mi robët e ti. Mësë bën mendemaz, mësë bën galeman, mësë bën kryeneq, mësë bën makeq, por bjeri se gjithë dhe Allahot edhe lutju, Allahit ju zëftë e vlatë të tu. A populli jonë prej kryeneqësis, prej mendës madhe, prej qibrit, prej komunizmit, prej titizmit, prej enverizmit, prej marksizmit, prej leninizmit, ka me të pasejde, po vdes ma alkohol. Vallahi ka mu gjallru si derri, jënë vorë, për më paramadhnis Allahot Gjelle Gjelalu, kur një ditë do të nëzihen atë ftyra, Allahi në izbardhof të ftyra të ditjara belalemi. E në hadithin tjetër, fjallën tjetër, të cilën e përcjell Hudhejfe ibnul Jeman, radiallahu an, ka thonë, thot pejgamberi sallallahu aleyhi vësallam, jekunu ba'di a immetun la jehtedune bi hedji, wa la jestenune bi sunneti, wa se jekumu fihim rijalun kulubuhum kulubu shëjatin, kanë martë ditë masmeje, ka thonë pejgamberi, u theqës, nuk kanë me konë rrugën teme, nuk kanë me praktikua sunnetin tem, kanë me qenë mashkuj burra, zemrat e tyne, zemrat dreqnive të shejtanve, në trupat insanve. Ka thonë Hudhejfe, ja Resul Allah, nese e zomë që tonë kohëna, shka të bëjmë na, ka thonë, dëgjone fjallën e Allahut, të theqësit të rrugës Zotit, Kur'anin famlart edhe bashkan gjitë një gjematit. Prandaj gjën këto gjërat e cilat edhe na gëzojnë, edhe na piklojnë, edhe na hidhrojnë. Por o vlazen, para Allahut Gjelle Gjelaluhu s'ki e kushkash. Para meje unë, para teje, muj me të paracit shumë artist, muj me të paracit njeriut shumë e vlija, mund është mi thonë njerit shumë mendë madhë me konti, vallahi, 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 kur ta shohish vetin që e maj madhi njeri i ti në kryet ftyrë tokës, dije që Allahu t'ka kryua prej pislëkët spermatozoidit fare se fliqët babës tanë që duhet me hinë banja mula pasaj. Kush jeti?
Kush jeti? Allah i bëft rahmet, ty dhe mu. Allah i na i zbut zemrat, ja Rabbi. Allah i na i zbut shpirtin me dasht një një qetrin, ja Rabbi. Në hadithin tjetër, Gjafer ibn Abi Talib pëthët, ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, e kjo na gëzon pak sa, pëthët, ebshiru, gëzonu, mëshde, si kur vjen dikush, a kini një shka është bo mirë, mëshde, ta shërinis ma mirë shka është mi thonë, ju ka punue, ju ka pranue Evropa, ju ka pranue pasaportën biometrike. Ju ka quen gjeneta? Ja. Ja, nëse na i përshtatemi ambientit evropian në trojet tona, kemi mi mledh qent e macat prej malit mirujt në përshpijat tona, e gjarpnit e mint e pacovat e kret mahlukatin që ka malet e mirujt në përshpija e mi gjujt e vlat jashta shpis. Evropa nuk përban e vlat. Na kemi dinin ton që na mëson rrugën e Allahut Xhelle Xhelalu. Kudo që tjetojmë, nash në Evropë, nash në Afrikë, nash në Azijë, nash në Amerikë. Gjithë kundë. Mëshde, o ymeti jem. Sepse nuk dihet, po thot, a fillimi ju është më i mirë, a fundi, si kur shiu. Po thot, kefe tuhlek ummetun, Allahu që si ka me e bon ymetin denue, se fjallam për rahmet, nuk do ta denoj këtë ymet, Allahu mës në denoft, kur unë jam i pari i këty imetit, Muhammed Mustafa a.s. Mehdi l-Muntadhari mesi i këty imetit, dhe Isa i biri Merjemës, Hazreti Isa fundi i këty imetit. E në mes këtyne, do të ketë pëthot u theqës të mbrapsht, ulemarë në cak, njerës të cilët kanë me gënyu e popullin, lejsu minni u ala anamin hum, as atas janë me mua, as unë si janë prej tyne. Allah i ja u përmirsoft, hoxalarët e juj, ulemat e juj, Allah i më përmirsoft edhe mua para juve. Dhe në thonjën e fundit me të cilën e përfundoj këtë fjallën e parë, të hytë bës e parë, fjallën e Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam, të cilën e përcjell Alia ibn Ebi Talib, radiallahu anë, thot ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, kejfe bikum idha fasika futjanukum, shokve për ju thot, qka jo mërmendja, kur trit dhe trejat e juja, e dalashitin rrugën. Ase kanë dalashit trejat tona, dhe Allahi e kanë dalashit, e kanë gabur rrugën. Qështu që është përshvillohet të trit ton rruga, Allah i bon frahmet e ju dhe zoft. Allah i na u dhe zoft neve, e me neve ju dhe zoft edhe ata, ja Rabbel Alemin. Kur trit e trejat e juja kanë me gabua rrugën, me u shfrenua, dhe femnat e juja me u shfrenua, kanë thonë, ja Resul Allah, a dhe ka më ndodhë që kjo? Ka thonë, vallahi po edhe ma keqë. Qka ma të keqë? Tha që ku mërmendja juve, kur ju do të urdhënoni, nuk do të urdhënoni, kur ju nuk do të urdhënoni në rrugë të mirë. As nuk në do të andaloni as kënd prej rrugës keqe. Ja Resulallah, edhe kjo ka me në ardhë neve, na jemi i metë që urdhënojmë rrugë të mirë, e ndalojmë prej keqe, si do të vjen një ko? Thot, halama keqë se kjo bile ka me ju ardhë. Qa është ajo? Do të urdhënoni në rrugë të keqe e do t'i ndaloni njerëzit prej rrugës mirë. Allah, Allah. Edhe kjo, ja Resul Allah, po edhe kjo, po edhe ma keqë se kjo. Qka ma keqë se kjo? Je vetëm që kini me urdhënua në rrugë të keqe me ndaluën njerëzit prej rrugës mirë, po edhe kini me e pa rrugën e keqe e mirë, është. Po shitel të alkoholi, mirë. Po bohën të vlavrazja, mirë. Po qelen shtëpit për zina kur vni, mirë. Më muslimani me bo mirë, sot po telefon, po thot une e pi alkoholin, kur nuk dalashiti, knaq në rahat jem une. Po valla alkoholi rahat është, veç më staroje se me një vakt kur populli jonë, kur nuk e ka pas komunizmin shpirt, ata që kanë moshën mbi 50 vjeqare e dinë, qka kanë shkryu në librat e ma parshme në shkolla kundër alkoholit që prej atëherë hala i majmë vjershet kundër alkoholit në mend. Edhe ma keq,
kur do ta shihni po thot punën e keqe të mirë, e punën e mirë të keqe. Ja Resulallah, edhe kjo ka më ndodh, apo edhe kjo ka më ndodh. Inshallah na nuk na vjen çajo më keqe. Allahu xhalla xhelaluhu inshallah na shpëton prej më të keqes. Allahi na udhëzoft o vllazën neve e me neve i udhëzon edhe të tjerët ja rabbel alamin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. S'kemi tjetër çka më thon veç astaghfirullah. Allahi na i fal gabimet tona të gjithëve. Allahi ja fal gabimet e prindve ton të gjithëve. Allahi ja fal gabimet e kret farefisit ton. Allahi ja fal gabimet e gjithë umetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ashtu sikur çka bën vet Resulullah sallallahu alaihi wasallam dua pas namazit ka thon Allah falja gabimet umetit tem. Zaten edhe në kohën e Davetit ti ka thon Allahu mahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah udhzo kët popull sepse nuk e din. Wa akhiru da'wana alhamdulillah لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أولا مسلمان أو تي që kemeran sejde dhe 5 minuta kontrollo vetin dhe familjen tënde më spari. Si keni raportet me Allahun xhella xhelalu? A keni fal sot namazin e sabahit me vakët? A je besatuti me Allahun xhella xhelalu për 5 vakët? A ke dhënë dorën Zotit? E 5 vakti është takim me Allahun. Me kryusin tënd, që me izëm të Zotit, me izëm ti, gjennetin ka me ta falë. Me ta dhonë fjallën dikush në ora 5 mu qu, ka me dhonë 1.000 euro, 100.000 euro, 1 milion euro, nuk flenë gjithë natën. Vallahi, ato gjonës të vlejnë, kërshi asaj që Allahu ka me në dhonë, wasari u ila maghfiratin wa gjennetin ardu hessemawati wal ardu. Nxitni, nxitni dhe vraponi, ku ju falen gjunahet, e ka më ju dhonë gjenneti që janësht i gjonë sa prej tokës në qijel. Prandej, mre që raportin ti me Allahun xhella xhelalu, këshire familja jote si e ka raportin me Allahun, letë mre që raportin dër familjar në mes veti e vlat, bab e vlat, se ka një ke vlat pi babave, ka nik edhe disa prinder babëllar prej e vladve, ka ndik edhe disa mashkuj prej grave të veta shkojnë në kurva, por ka nik edhe disa femna prej burrave të vete shkojnë në kurvar, e kanë qelë shtëpi publike faqe aziz, e përreklamohet shtëpia Kosovës. Kur nuk ka qenë, edhe s'ka me kona jo shtëpi e Kosovës, ku mrenda saj, bohët që ka zbanë mu bohët. E prindi po deklarohet në televizor me pëlqimin tem, vajz, ishala korrish suksese, me pëlqimin tem edhe baba dhe nona, me pëlqimin tem tha, jeni ju mrenda në shtëpia tje, në Big Brother. A nuk ka Big Brother? Far Big Brother? Bik. Aty shkojnë bikat. Rune qëtësit. A nuk gjelezoni për motrat e juja? A jë të baba dhe të nona asë qohët me bo hizmet, për shkojnë me bo hizmet, edhe aj kaloshani aj në televizor keni me pas sprova dhe sfida. Sprova dhe sfida kanë me ju për 3 mujt i me fitu 20.000 euro. Sprova dhe sfida. Vallahi që ato nefësi zdo që tërsen përveç se kurvni dhe arras pilëk. Prova dhe sfida. Babës vete në nënës vetë nuk i qetë kafën më njësë. As burit, as gruja burit, as buri gruën se nderon. E ti ato se nje kërkund hiqë.
Ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, ja Allah, ne fal gabimet mia dhe tyjat. Ka thonë aleyhi salatu wasallam, me najt me një femën të huj që shtu dikund, ma mirë është me coftinën, me derrin e me thiun, me derrin e coft me najt, se me femën të huj. Allah i ne fal gabimet. Allah i ne pështoft, ja Rabbi. O të nderuar musliman, është urt një kryesis bashkësis islame prej Prishtinë nalt, që kjo gjumo, edhe ditët që kanë kaluë, edhe ditët që do të vinë, me bo gajret për vllaznit tonë në Shqipëri, të cilët i ka kaplue ajo që ka i ka kaplue që sa ditë që e dini. Andaj me selam të mifti i snalt, e prej ati selamit në selamin e gjdo kryesije të gjdo qytetit, e nasi që e dini gjethju në gjamin tonë që ta jemi, si gjdo vjetë, ishalla dora ju është e lirë gjethë. Thënë jamin, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ajo dorë që jep është ma mirë sa ajo dorë që merr. Ajo dorë që janë nalt është ma mirë sa ajo dorë që janë fusht. Allah i na i bon vdur gjithë nalt. Allah i na i fërcof vlaznit tënë Shqipëri. Allah i pështof prej kësaj të lashës që kanë. Allah i gjellë gjelalu i bon sebe vlaznit e vetë, si këne, si ane kretë me kanë bashkë. Allahu një ditë edhe në bashkoftë. Thonë jamin, Allahu një ditë kufinin në largoft. Amin. E kështu më kanë pyetë edhe gjermont, edhe ti ke idejt bashkimit kombëtar? Thash, po. Thash, pse ju, kër u bashkuat, a u gëzuat? Tha, po. Thash, edhe na jemi gëzu për ju. Po, thash, kër të bashkona na, a këna më gëzu ma shumë? Thash, po. Ma boni. E kër ma boni kështu, thash, edhe na kemi gishtin. Pranda jo vlazen musliman, duhet me konë, shumë solidar vllai për vllaun. Ngonë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam çka ka thonë. Wallahu fi auni al-abdi. Unë se kam thonë, Resulullahi e ka thonë. Wallahu fi auni al-abdi. Ma dam al-abdu fi auni akhihi. Allahu është në ndihmën e robit derisa është robi në ndihmën e vllaut vet. Wallahi vlen të përmendet një rast shumë konkret. Para dy javë apo tri javë në Kuks me një kafe, po e pim ka i kafe me një vla prej rrethit Kuksit. Po e përmendi prej Bardhocit. Punëtori postës. E s'ka nevoj për emën se nuk e njifni. Po ishalla i shkon selami për mes me lekve. Allah e udhëzoft mu falë, për thëmë. Thonë jamin. Gjda gjanë që bëjmë dua, thonë jamin, se ndoshta duaja ju i pranot, ju jemja. Teksti është jemi, po ishalla... Pëlqimi prej juve vjen. Tha, o hoxh, tha shqyqyr që ju bo të kjo lufta pak. Pse? Tha i pam ku i kemi vlaznit ton. Tha sh, pse shka ke bo ti? Tha sh për vlaznit e tu. Tha i këm pas 29 antar në shtëpin time. 29 antar. I kish pas prej cilit vend, tha të rethi të pojes. Për cilit fshat, tha të Zaplugjës, të fshatit tim, se unë jam veti Zaplugjës. Kanë të cilën familje, këtë familje, këtë familje, këtë familje. Tha shpo, sa dhoma kiti? Tha i kam vetëm dy dhoma. Sa në të artha shtatë, e tjetëri vla, në dy vlazen, dy dhoma. Po kur rishit pash zotin? Tha vëlla që aty kretë, kemi najtë, edhe beso, jemi knaqë. Tha shë, subhanallah. 45 antar, 25 antar, në 4 dhoma, tha dhe jemi knaqë. E tash, tash i kemi lidhë, ta lidhje të vlaznore. Shkojmë të ata edhe vim të na. E mu më boni ftesë, ta tja vinsh të ata njëherë, po me plot krenari, ta shë në vite ata të fshatit tim, bashka dhe të artë me dhe fshatit tim jenë, kësherit e mi. Ta shë subhanallah. E këta që duhet me e boni na për ta, jo për me këthy borgjin, se nëse ata se kanë ditë që ka më marrë dishka që shtu, na që ta shë bojmë me boni që atë gjestë të një të natja u këthejmë. Jo, na e bojmë këta për hirë të Allahot. Ja Allah, pranoj në lutjet tona mas pari. Allah i udhëzoft ata dhe neve. Allah i në bashkoft të gjithve. E dyta, Allah i pasuroft. Allah i shpëtoft prej matë keqës që kanë. Allah u edhe neve dorën në liroft, ja Rabel Alemin. Inshallah, dora ajon është e lirë gjithë. Prandej, nevoja është për ndihma me këto, vesh mbathje, të pastrat dhe matë mirat, të këqijat as Allahu si pranon, të pastrat dhe matë mirat, lën të nalul birra, hatta të në fiku mi matë hibun, nuk e arrini se vapin pa edhe unë ato në qka donë për veti.
Jo atë keqen me nënçmua, ma të mirën që ke. Nëse është e veshur, duhet me qenë e lame, e hekurosur, e pastër. Batanie, qebe, të pastërta dhe treja. Grialica, nxemse, se është kohë dimni tash, nevoja e madhe për to. Lek, pare, ka nevoj për medikamente. Kretë sendet dhe të mundohemi na me qëllim që ta shtojmë dhe ta trashim vllaznillakun ton me vllaznit e ton. Mirë ke akcioni edhe i Bashkisë Islame, edhe i Kuvendit Komunal, edhe reklama ke edhe maj mirë, edhe maj mirë, edhe maj mirë, ku ishim shumë pjesmarës me mbushjen e najlonave, kufiri, vllaznillaku nuk nje kufi. Mashallah, vllaznillaku nuk nje kufi. Më kujtohet në këto raste maheret, kur Bosna prej Sarajevës, shleperat për plot, për Prishtinë. Mashallah, këto ka bo Levizi Alizet Begovicit, rahmet shpirti i pasë, inshallah, në gjeneti Arabi. Mande e bon, para pak viteve, vllaznit ton prej Turqijës, që e shkrujtën reklamën e ty në gjuhën turke, vllaznillaku nuk nje kufi, edhe vllaznillaku janë nuk do të nje kufi. Ose edhe për ndryshe me pare, kush ka mundësi me ndihmu, unë jam këtu, inshallah, jam besnik para Allahut e para juve, mandej që i blejmë në nxemjet me çmim të furnizimit, jo me çmim të fitimit, nga se kombolla. E disa fjalë me disa vllazën që të më japin me çmimin e furnizimit, që edhe grialicat ju çojmë sa më shumë për nxemje, edhe çarap, edhe çonta, edhe kret na çka kemi janë vllaznive ton. Allahu xhalla xhelaluhu na shtoft vllaznillakin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim wa barik 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ansuril Islam wal Muslimin.